Habitën të gjithë fansat e tyre, Sara i jep fund lidhjes me Adeon. Sara dhe Adeo duke i se pojetoni një histori të bukur dashurie që do të zgjaste shumë, por në fakt nuk ndodhi kështu. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çifti i ka dhënë fund lidhjes dhe këtë e konfirmoi vetë Sara përmes postimeve në rrjetet sociale. Fillimisht ajo ka publikuar në Instagram një shprehje ku shkruhet: "Mos i beso askujt" dhe e ka pasur me figurën e një gjarpri. Më vonë, Sara ka postuar një shprehje në të cilën thuhej: "Jam 106% beqare". Gjithashtu, Sara nuk e ndjek më Adeo në Instagram, duke i vënë vulën ndarjes prej tij. Nga ana tjetër, Adeo vazhdon të ndjek Sarën, gjë që do të thotë se konflikti ka qenë i njëanshëm dhe vendimi për ndarje ka qenë vetëm nga ish konkurrentja.